Për të gjithë fansat e Donald Veshajt dhe Bora Zemani, erdhi momenti fansave që t'i takojnë yjet. Ku mbrëm në orën 18 në Cineplex në qytetin e Prizrenit takuan yjet e këtij filmi. Kasti mrekullueshëm 5 herë jo, mbrëm ka ndalur fillimisht në Cineplex në Prizren ku ka takuar të gjithë fansat e tyre. Aktorët patën mundësi të i takojnë në hapësirat e Cineplexit ku fotografuan me të preferuarit e tyre. Ashtu si që tani më është mësuar nga të gjithë, mbrëm ishte shfaqja e madhe 5 herë jo. Ky film aq i mirë pritur nga publiku dhe aq i komentuar për gjatë muajve të fundit u shfaq mbrëm për herë të parë në Cineplex në qytetin e Prizrenit. Më shumë të emocionuar nga gjithë ajo dashuri që po shihnim përpara se të futeshit në sallë. Ne e kemi patur shumë të rëndësishme që këtë ndarje, kur po në Shqipëri mos ta kishim absolutisht fare në filmin 5 herë jo, madje në të njëjtën datë që është lansuar filmi në Shqipëri, ka qenë më njëherë edhe në Kosovë për ta shijuar të gjithë bashkë në të njëjtën kohë filmin. Okej, pesër po, dakor. Okej, unë do të them që nuk pas kanë ardhë fare njerëz sot, edhe pastaj ju e dini vetë çfarë mund bëni. Okej? Partin i peser jo. Dhe duam gjithmonë të shohim me njerëzit tam, me publikun tam, me publikun tonë, por nuk ka vënd. Edhe unë do doja një pyetje që të pyetë publikun e dashur, një sekond, të pyetë publikun ku të ulem. Kjo është premiera e filmit të partë realizuar nga Bora Zemani dhe Donald Veshaj me regjisor Erion Bublimen. Duke filluar nga 13 vjetori, 5 herë jo mund të ndishtni edhe në çdo kinema të Republikës së Kosovës.